Misioni pasqyrues i NATO-s në Kosovë, KFOR-i. Konsiderën se çdo vendim lidhur me urën kryesore mbi lumin Ibër, duhet të merret në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi. Kërkesë të njëjtë ka paraqitur edhe ndërmjetësuesi i bisedimeve Bashkimi Evropian. Marrëveshja për funksionalizimin e urës është pjesë marrëveshjeve që janë arritur tashmë në dialog dyherë, kështu që obligimet e mbetura pezull nga marrëveshjet duhet të zbatohen pavonesë. E kjo vlen edhe për çështjen e urës, e gjithashtu edhe për marrëveshjen për rrugën drejt normalizimit të marrëdhënieve, pasi që veprimet e njëanshme po e largojnë fokusin nga prioriteti kryesor. Prioritet duhet të jetë zbatimi i obligimeve të marrëveshjes për normalizim të raporteve. Me këto qëndrime nuk po pajtohen antarë të lëvizjes vetëvendosje që janë pjesë e qeverisë. Zëvendës Ministri i Administrimit të Pushtetit Lokal, Arbër Vokre, ka deklaruar përmes telefonit se konsideron që as nga BE-ja, por as nga NATO-ja, nuk do të duhet të shndërroheshin në çështje diskutimi vendime që merren nga niveli komunal. Vokre, që është parë mjaft aktiv dhe shumë shpesh i pranishëm në komunat veriore, pret se shumë shpejt mbi urën e Ibrit të nisë çarkullimi. Nuk ka ndonjë datë të përcaktuar për momentin e rihapjes urës, por besoj se kushtet janë pjekur dhe mendoj se nuk do të pritet vjeshta për të ndodhur kjo. Zëvendës Ministri ka konfirmuar se në aspektin e ligjshmërisë, vendimi i kuvendit komunal është konfirmuar si i rregullt, por që për zbatimin e tij pret që të ketë asistencë të policisë, me që është çështje e sigurisë.